Spektakli Miss Mister Turizmi 2015 ka mbyllur javën e një evenimenti të veçantë që organizua në Durrës të titulluar Ditët e Turizmit 2015. Për afro një javë, I gjithë qyteti u përfshi në këtë eveniment, ku në formë panajirësh u prezentuan vlerat kulturore dhe historike të rajonit tonë. Ndërkohë, spektakli Miss Mister Turizmi kësaj radhe pati edicionin e tij të 10, e për këtë arsye, solli edhe surprizat të bukura. Sfilata në pasarele konkurentëve e ndërthurur mjaft bukur me muzikën dhe veshjet e stilizuara me motive popullore, muzika e interpretuar nga këngëtarë të njohur, grupi I valleve dhe të ftuarit të shumt I dhanë spektaklit ngjyra dhe larmi të veçantë. Për kurorën e Miss dhe Mister Turizmit konkuruan 32 vajza dhe djem nga disa qytete të Shqipërisë. Juria e përbërë nga emra dhe personalitetet të shquar të fushave të ndryshme të artit, kulturës, medias e të tjerë, vlerësuan me çmime të ndryshme disa prej konkurrentëve në spektakël. Në fund, juria vendosi që kurorën e Miss Turizmit t'ia jepte Irina Tepshin. Ndërkohë, Mister Turizmi u shpall rei I shehit. Unë mendoj që ky event, duke qenë se ka rrugtuar për 10 vitesh, finalen e saj e pati të mrekullueshme, sepse të gjithë të konkurrent anë mban vendit treguan që vlerat e trashëgimisë kulturore duhet të rjetësohen, të ruhen dhe të propagandohen veçanërisht nga të rritë dhe të rejat. Kjo është e disa taje që ju organizoni evente të tila të mjështore, cila ishte risia e këtë event? Risia ishte që si askund në rajon, ky event I kushtohet vetëm traditës, veshjeve tradicionale, melodisë tradicionale, gatimeve tradicionale. Ishte një eveniment I papartë, tani jam shumë emocionuar, I lumtur, jam shumë I lumtur, si që të vendo. Se di ishte një konkurencë shumë e fort dhe di që farë të thema tjetër. Ndjehem shumë mirë, me të vërtetë nuk e prisja, janë emocione fantastike. Është hera e dytë që e provoj pas fitimit të çmimit Miss Durrësi dhe është një eksperiencë shumë e bukur.